pasi ka prekur skenat më prestigjose të muzikës klasike, shqiptarja e njohur nga Kosova, sopranoja Elbenita Kajtasi, performoi mbrëmjen e sejntes në Teatrin Vendas të Operas. Kisha knatësinë me interpretu për publikun shqiptar, ma në fund. Nga performansat në Operan Gjermane të Berlinit, në Opera Lyon të Francës, Elbenita si pjesë e operas shtetërore të Hamburgut e të glymbor në Opera House në Angli, sukseset plotësohen edhe nga çmime ndërkombëtare. Me hapa të gatshme dhe të sigurt, duhet vazhdoj më tutje. Asgjë nuk është e pamundur dhe kur e don punën shumë edhe përkushtohesh. Kritika e huaj e çmon si një nga zërat e rrallë, me një timbër të bukur e interpretim të thellë shpirtëror, ndërsa mbështetjen morale të vazhdueshme nuk ja kursen as sopranoja Ermonela Jaho. Dhe Ermonela është gjithmonë afër meje, siç jam dhënë afër saj, kur kemi në nevojë për njëra tjetrën, edhe është inspirim, jo vetëm për mua, por për gjitha brezat e arshëm. E shoqëruar nga orkestra simfonike, që u dirigjua nga Nicolas André, opera si dhuron emocione nga kryevepra si Daspa e Figaro, Manon e Rusalka, e rrëfen se sa e vështirë është hyrë në petkat e çdo roli. Kur interpretoj një Violet ose një Manon ose një Mimi, ndihem shumë vetvetja dhe mundohem që copsa nga jeta ime me marr me vete dhe me interpretu, me sjell publikut. Shqipëri si është mirënjohëse edhe për vitet e pritjes gjatë luftës në Kosovë. Shqipëria ka qenë shpëtimi ynë në kohën e luftës, kështu që jo vetëm për mua, por për çdo kosovar, Shqipëria ka një vend shumë të veçantë në zemrën tonë. Përveç luftës që ka qenë gjëja e mërshme, unë mbaj mend edhe kujtime shumë bukura që kam marrë nga Shqipëria kur jam la për herë të parë në ditë në Durrës. Ai është një kujtim i fëmijës që nuk e harroj kurrë. E rritur në një familje të madhe nga Mitrovica, Kajtazi ruan të pasionuar thjeshtësinë, por edhe kujtimet fëminore, kur si shtregon në rrugicat e vendlindjes, shpërndante qumësht për mirëqenien e familjes. Unë jam shumë krenare për prejardin time, jam shumë krenare që me atë shishe qumësht kom mund të me ndihmu familjes time, edhe do e bëja prapë me shumë knatësi, sepse mendoj që thjeshtësia dhe modestia është gjithçka, edhe prandaj që ndroj kështu si jam gjithmonë. Edhe në këtë koncert ku publiku e rikthen në sken dhe duartroket me entuziasm, familjarët ishin pransaj dhe si shtot, e nesërmja e gjenë në Kosovë. Unë jam shumë krenare për Kosovën time dhe me shumë knatësie e reprezentoj edhe mundohem e ngritë sa më lartë në botën e artit edhe kulturës.